Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri përcolli urimin për besimtarët katolik për rastin e festës së Pashkëve nga kisha Shëmpiu në Elbasan. Gëzuar dhe ne me që erdhëm si ekip kështu politik, të urojmë që shka të marë edhe vërtet kjo është një ditë e veçantë për të gjithë. Po aq e më bukur e the vetë dhe më pëlqen që kjo është një muaj vërtet i bekuar për të gjithë ato që ka përfaqësuar Elbasani, me gjithë komunitetet. Mëtej, Gjiknuri theksoi rëndësinë që kanë besimet fetare, cilat do qofshin ato për të përçuar mesazhe paqe dhe bashkimi. Jam përkras i jashtëzakonshëm i çdo lloj besimi sepse paqëton njerëz. Dhe sa më shumë çdo lloj leadershipi të jetë në çdo lloj besimi mjafton paqe. Do të reflektoj, do të transmetoj paqe. Ka momente të vështira, po dhe do ullet në tokë dhe do kuptoj çfarë është më rëndësishme. E pranishme ishte dhe Ministri e Arsimit Evis Kushi, e cila preku dhe rëndësinë e paqes dhe harmonisë fetare në vend. Gjatë së dielës, figura të rëndësishme politike dhe jo vetëm, morën pjesë dhe në meshën e organizuar për ditën e ringjalljes së Jezu Krishtit.